për të hyrë në fushën e lojës në Air Albania Stadium, aty ku të asistojmë vërtet në një ndeshje spektakli, ashtu si që derbi të kam suar. Ka plot 5 ndeshje që Tirana nuk fiton një derbi, janë 3 fitore të Partizanit, 2 barazime. Partizani që sot kërkon fitoren e 80 të historisë me skupës kampionatit Superkupës, teksa do të kërkoj që të rikthehet duke fituar të 61-ën Tirana, do të shohim nëse do arrijë apo jo. 1-1 përballet me Samatajt dhe Orkestr Shehit në kohën ku drejtoni skuadra si Lufttarët e Skënderbeu. Shumë fat Partizanit, shumë fat Tiranës. Le të filloj derbi. Shijojeni në MCN. Ka nisur. Me një topi gjatë Xhallarit. Me kokë Rimadaxhiu. Ba, ka goditur. Kujtojmë që në derbin e tretë të sezonit kaluar, Deliu, Del Tirana, çfarë topi Deliu për Abazaj. Ka hapësirë përpara Kristal Abaza, mund të provojë portën godet. Latifi! Lirit e Latifi! Numër 7, kalon avantazh Tirana 0-1. Çfarë aksioni? Deliu, Abazaj dhe Latifi. Topin e humbur këtu me fush, Deliu, duelin me Maget. Abazaj që godet hyret zonës, bllokon kështu Hoxha, një goditje që shkonte në portë. Mjaft të vështirë pritja këtu. Gol i rëndësishëm për Latifin, i cili ky gol do jetë me shumë vlera për atë. Dhe një Raxhiu mund të provojë portën aty. Godet jashtë tentativa e Rimadaxhiut në minuta 24. Top i rrezikshëm i devijuar nga Taras Koshki, goditje nga këndi për Bardhe Blu tani. Është pak e rëndësishme. Mici e kthen prapa, Cara presion dhe Skuka dhe Abdullahu, niset Skuka! 1-1, barazon derbi! Minute 31, eksaktisht. 1-1, e fiton vetë penaltin, e shëndron vetë penaltin. Giuliano Skuka. Penaltin e mori për tjeri, jo Skuka. Për ato që janë asnjanës. Nisi me zjarë, vion me zjarë derbi. 1-1, në balas vesh tani, Partizani ka barazuar me penaltin e Skukës, që i detyrohet edhe të mblidhet pak më në qendër, duke parë që Skuka po luan më në qendër. Ndërkohë që shikoni Latifi tani, provon me këtë cross, Murataj! Murataj! Pa ndëshkuar kundër Egnatias, shohim crossin, që vini lartë, Haxhiu, goditja, Lushkja! Maket e qërë në goditja nga këndi, qëfar shansi? Edhe një shikoni. Hoxhallari fiton duelin në ajer, goditja e Regi Lushkës. Mund se e mirë, Cara, ju për të zonës, Cara! Fantastik! Qiroqe busqesha dhe në shire djetë të këtë vertikalizim të mrekullueshëm dhe Cara putet me Smici dhe Metës dhe më pas kalon dhe portierin për të quar topi në rjet. Ja jep avantajë të gjë që nuk e kam për gjithë kësë pa janë disa pasime edhe se po në Saliu se bene për pak sa nuk e duron topin a Bazajt pati një loj ngecje, një loj pauze. Kristian Baj, hap rrugën, Rapaj! Fantastik aksion i Partizanit, minuta 29. Që mund të vriste derbin. Shire djetë, Levizia Bukure, Maget, ishte i lirë, Cara. Ka fituar topin, Rimal Haxhiu. I del me aftirë, Haxhiu. Gotit e ka këndi për Tiranën. Në minutën e 16. Vetëm një moment është për Rapajnë. Në këtë pjesë të dytë, ende as pak e rrezikshme Tirana, Partizani vetëm një mundësi, thuaj se një gol i tretë i sigurt, por që është përdorur nga Rapaj. Por Tirana po tregon dhëmbët, është aty. Vetëm një gol larg. Rimal Haxhiu. Vjen krosh i tij, fort me krok. Alban Hoxha, e bën të tij në top të rrezikshëm. Një topi mrekullueshëm tani për Kristal Abazajt. Një thia Abazajt. Del Hoxha me kokë. Largon rreziku që i kanoshe portës ti Alban Hoxha.
Fiton ko Partizani do të shkojë ta kryeja. Tira Tifi merr mirë topin, Lushka. Gjithë Lushka, nuk e ndalin dot. Lushka. Gjithë Lushka godet. Shtyll. Shtyll Regi Lushkës. Nuk është shnuar nga ai pozicion. Shikoni shikimin drejt. Kërkoi cepin e shtyllës. Edhe Lushka edhe Deliu. Ndërkohë provon në rapaj. Largohet Lushka. Gjendia. Patrik. Arin Kaloja. Kjo goditje. E Patrik. Dhe Tirana kryo një reakcion të rrezikshëm. Ka goditur jashtë. Bukur tani për Muratan që provon portën. Kalon pak lart mbi traversën. Valentino Morata i minuta është. Dhe njerë Tiranda, prigjoni. Topi lartë, shkon Patrik me kokë. Arin të godasa i me së mbrojtësve të Partizanit, Hoxha. Kërë e gjuzë vëndësime, Mehmeti dhe Preka. Kjo është goditja. Duke së shuar pak në të pjesë dytë të Latifi. Dale e shpejt tani, ta ipi për Mensa. Ka për balë Bruno Lulaj, do të ndala po jo, Mensa, godet, mbëlla, Akulao, i posënuar mirë. Pasimi shkurtër për Valentino Murata, vetëm rivën e fundore, thot Ferataj, do t'i vinte firmën dhe vullën fitores në derbi. Ndë dinë se mund përvoj portën, apo jo, Maget, jashtë, edhe njërë të dëshirë një këtë mundësi, Maget. Merë bukur me gjokës, më pasë e majtë ati përdo në jashtë. Dhe do të vikë të për Shëllima! Fiton! Fiton Partizani! 2-1 me përmbysje! Për balë Tiranës! 2-1 fiton Partizani! Shënoj Latifi pari në minutën e 7, më pasë Barazov Skuka me penaltinë në minutën e 31 dhe Tedi Cara, man of the match i pas Tarovës në minutën 23, arrin të realizoj pas një kombinimi shumë bukur në portën e Mustafa Abdullau. Pjesa dytë sigurisht nuk prodhoi gola, pati ato raste, shtyllë Tiranës flagrante pastër, por në fund fiton Partizani. Me merit, besoj, apo fitore ishte... Fitore merituar, pa të shkutim. Fitore merituar e Partizanit, që gjithashtu në kuotën e 40 pikve shkëputet plus 6 nga Tirana, që tani ndjehet e kërcënuar nga Dinamo për vendin e 4, shumë i rëndësishëm për Final Four-in, por që ende ka kampionat, është java 24, apo jo Starova? E, situatë e vështirë për Tiranën, nga u tregu edhe sot, nuk ka kondigentin e duhur për përballu jo vetëm derbin, po dhe ndeshjet e mbetura. Edhe pamjet e tifozve, të cilët gjithsesi sot u munduan të ishin ata protagonistë për mirë në këtë derbi sot, më ndryshëm, më korrekt se edhe të tjera. Shumë, shumë e vëmirë.